Mal ke miro, qka me bu me shoqen, qysh mi a bo? O ishë sas që interesan, aja dën veç me hjek qafe për veti. Sot ka pëtutët me hinë të, e veç vetë s'kom qaj bëj shoqes. I thash sot kës mas mire i shkon me marrë me të mirë shoqen, me fol një her me të. O, ka vje shoqa si flasim e që burë më mirë se... Jo, ja, pi flasim veç pja qesim pak si me rrotla. Mirëmjes, shoq! Mirëmjes! A, si pas një shullo pëta? Jo, po! A u ljodo, shoq? Shi legojen? Shoq, unë e fimi edhe sot ka deshte me folë diçka me ty. A, që ta shoq? Kur duesh me burat të tash? Po tash jom t'u një shullo pëta peshe, ma vonë, ma s'dojsa! Ma vonë, folim. Shoq na dështë me dvetë diçka për prom. A ju hini në i qura aty në atëfar? As të një, valla. As të një, hes. Shoq ka kjeti prom? Sko, ty qka t'interesan, ka kjesh unë e prom edhe qka bëju na, more vesh. Hajt tash, mësë më lëndë. Ojsa! Ja njeve na interesoj, adin... Pshili bre gurin, a jetu mërë vesh më sënë vetë, pësa qirin po dërnë me mamojta, qa qa po... Ja bre shosh, po... Qesh të thash? Shploka dyve ju rrije, dini ju, a? E di, mo, shosh, fort mirë di, bom mirë di. Edhe... Fort si me rotla, jeni tu masil mu, po folni trup qka jeni tu dasht. Jo be shoq, veç proma din që ta pon do t'gjakën bolle, tha mës t'ka nguc në i kushe, na ta mojmë shpinën. Po maruni shpinën, a? Une ju kalzova edhe mbram që te shpia bajramit m'karani qeremine. Edhe mone men mirë, që deri tash nuk u dollë birë none që e ka rëdzu për tokë që t'shoqen. A more vesh, haj tash të nërë, haj t'ojsa. Shoq, në dështë në... Haj t'ojsa, haj t'ojsa, haj t'ojsa, haj t'ojsa, haj t'ojsa, haj t Dëjtër e mirë. Ojsa! Ata, lero! Kur qysh me umarë vesh me shoqen? E lam me sutken me dalë dhe me këqyr ka pa shkon shoqa sante. Diku mas dite, shkova në shpite sutka, e mora edhe unisën për të shpia shoqes. Ha, je mirë. Mirë. Hajde, se të më po vonë. Hec. La curiosidad mató al gato. Oj, budalit, oj, budalit, hiqë Fernando. Gjene Carlosin. Te aspeshe që po të mashtrana? No t'im pacient. O, se, pika drof, që kurlier, nuk më Pronto sabrás quién es esa mujer. ¡Ay, podalís! ¡Polía todo! ¡Apeche, chivich! ¡Podame tan mal pasurín! ¡Más se put! ¡Más se put! ¡Oh! ¡Es hongre! ¡Es hongre! ¡Ya pa' mir tu bo! ¡Shamir tu bo! ¡Zotio, bro! ¡Cuál creíble es más interesante! ¡Ah, sí! Kry, latromenda? Ja, prit ke ty, mu kry, u kry!
Qa boli Fernanda e puthi? E puthi, e puthi, budalicën e budalica, që shka bërë nervoz, e puthi po e mashtroj vish për pasuri, qura! A e puthi për një ma vish që tu ma borrafsh? Shuj! Alo? O, vish, më zdalë shkurë prej shpije se pat morë kurë, s'ko milion! Më falja po me ditë vish kush je se kom qëllu pak si nervoz. Të prit me daljem! O, zoti qafën da thef se sytë kemi mi po! A më rëvesh! Kush ke të dajshe? Shoqja. Kush? Shoqja! Ne ka rrethu shpinë. Oj, ku ku për ne? O, shumë, jo tëc. Të dajshe! Të dajshe!